Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të reja, ku takojmë sërish në edicionin informativ të televizionit tonë. Filloj me lajmen nga rajoni jonë. Gjykata themelore e Dibrës ka reaguar ndaj lidhjes së propozimit që ka të bëjë për gjykatat. Ajo kërkon që kompetenca të zgjeruara për rajonin tonë të ketë gjykata e Strugës dhe jo ajo e Kërqovës. Gjykata themelore e Dibrës ka shprehur pa kënaqësi nga propozimet që janë dhënë nga institucionet kompetente për propozim ligjin për ndryshimin dhe plotësimin të ligjit për gjykata, me të cilën kompetenca e zgjeruar në sferën e gjyqësorit ju jo dedikohet të gjykatës së Kërqovës. Dibra kërkon që ato kompetenca t'i kalojnë në gjykatës së Strugës. Kryetari i Gjykatës Themelore të Dibrës, Ilirin Riseni, për televizionin 3 ka deklaruar se një kërkesë e tillë i është bërë qeverisë dhe Kuvendit të Maqedonisë, me çka kërkohet intervenim i nenit 7 të propozim ligjit. Në sqarime që i jepen rreth reagimit të Gjykatës Themelore të Dibrës, thuhet se deri tani kompetencat e zgjeruara në sferën e gjyqësorit për komunat Dibër dhe Qendër Zhup i kishte Gjykata e Gostivarit. Me propozime që bëhen aktualisht këto kompetenca, i jepen gjykatës së Kërqovës. Si pas kryetarit të gjykatës së Dibrës Ilir Riseni, këto propozime nuk janë reale, me që ato nuk kanë përkrahje as historike as ekonomike. Isini si aron se banorët e komunave Dibër dhe Qendër Zhup nuk kanë asnjë lidhje të drejtë për drejtë në sferën e infrastrukturës me Kërqovën. Si pas ti nga Dibra për në Kërqov, duhet u udhëtohet Kahmavrova, pastaj Straja dhe arjet në Kërqov, që ka të bëjmë me 88 km. Nëse nga Dibra u udhëtohet Kahstruga, gjatësia e rrugës është shumë e vokël. Në aspektin historik, asnjëherë sistemi gjyqësor i Kërqovës nuk i ka mbuluar komuna Dibër dhe Qendër Zhup. Në reagim thuhet se gjykata e Dibrës beson se propozuesit të ndryshimeve do t'i marrin parasysh kërkesat e gjykatës së Dibrës, të cilët janë në interes të qytetarëve të Dibrës dhe Zhupës, por edhe të institucioneve gjyqësore. Këshilli i komunës së Dibrës në seancën e 15 do të mbahet nesër dhe pritet që të miratoj buxhetin për vitin 2019. Këshilltarët e Këshillit të Dibrës nesër do të mbajnë seancën e 15 dhe të fundit të këtij viti kalendarik. Në rendite do të jetë edhe buxheti i komunës për vitin 2019. Sipas kryetarit të Këshillit Bashkimashkulli, në seancën e kaluar mori dritë jeshile propozim buxheti, me çka u mbajt edhe debat publik. Deri në fazën e tanishme, buxheti për vitin e ardhshëm mori disa propozime nga ana e opozitës, me çka nesër do të ketë edhe përzgjedhjen e propozimeve. Për ndryshe, propozuesit për vitin ju ofrojnë buxhet me lartësi prej 280 milion denar. Këto ditë, propozimet për buxhetin ishin tema kryesore rreth buxhetit tonë. Në qendrën mbreshja të Dibrës, grupi Mozaik dje prezantoi një program kulturor me fëmijët të këtij kopshti. Tradicionalisht në prag të vitit të ri në qerdhen e fëmijëve breshja mbahet program festiv për vitin e ri. Ashtu ishte edhe dje nga fëmijët e grupit Mozaik, të cilën mbajtën një program në objektin e qerdhes Kolezia para prindërve të tyre, ku paraqitej me një program festiv ku dominonin këngët, valle dhe lojrat. Edukatorët e grupit Mozaik, Valmira Kobeci si dhe Maria Vasilevska, kishin përgatitur më shumë pika për fëmijët ku edukimi realizohet në dy gjuhë, ato shqip dhe maqedonisht. Me programin ata kishin mesazhe të qarta duke ju uruar vitin e ri. Shikoni fëmijët, ju lutem shikoni, të bukur si engjuj me kujdes vështroni, me vjersha recitime, ata do t'i ndëgjojmë dhe me këngë valle ata do t'i shijojmë. Në vazhdim ju lutem, mbani pak qetësi, t'i ndëgjojmë ata, oh, çfarë mrekulli! Programi veçmas u përshëndet nga një numër i madh i prindërve. Pos këngëve të bukura dhe valleve, karakteristik të këtij programi festiv ishte edhe veshja e fëmijëve në këtë program. Kur jemi tek qerdhja e fëmijëve breshja, e cila edukon mbi 300 fëmijë, nesër me fillim në orën 10:30 minuta, program festiv, përgatitur nga të gjithë grupet e qerdheve, do të prezantohet në sallën e madhe Dibra. Ky program, kushtuar vitit të ri, mund të ndiqet nga të gjithë të interesuarit. Mungesa një parkingu adekuat në qytetin ton vazhdon që të shkaktoj probleme në komunikacion, sidomos tani me ardhjën e mërkimtarve dhe kurbeqarve tanë.
Problemi me mungesën e parkingut në Dibër veçma sjell probleme gjatë qëndrimit të kurbeqarëve, kështu është edhe gjatë këtyre ditëve në prag të festave të fund vitit. Vendet e caktuara për parking në rrugën 8 shtatori janë të përmbushura në çdo moment me makina. Shumë pronarë që gjatë vendit të lirë nuk gjenë ku ta vendosin dhe automjetin. Për këtë situatë, pronarët e automjeteve janë të lodhur me këto probleme, se ku do t'i parkojnë automjetet dhe ato gjenden tek qendra e kulturës apo tek rruga Atanasi Ligji dhe disa vende të tjera të cilët gjenë për t'i parkirë. Për shkak të kësaj situate, veçmas, problem të madh kanë edhe parkimi i pronarëve të automjeteve nga Zhupa dhe Reka, por edhe nga Republika e Shqipërisë, të cilët vinë për shopping në Tibër. Me të drejtë, pasi që shumë zor gjendet parking, qytetarët thonë situata në komunikacion është haotike. Për shkak të frekuencës së madhe të automjeteve, janë rritur edhe kontrollat e policisë të qarkullimit rrugor. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në organizim të Shoqatës Dibra, u mbajt turnir tradicional në futboll të vogël Bashkim Abdullahu 2018. Në Staten Island në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës u mbajt turnir tradicional në futboll të vogël, në të cilën morën pjesë një numër i madh i ekipeve të mërgimtarëve tan. Turniri ishte nën organizim të mërgimtarëve Dibran dhe në të morën pjesë 8 ekipe. Ekipi më i mirë i cili fitoi vendin e parë ishte ekipi i mërgimtarëve Dibran, Dibra United. Veterani i futbollit Dibran Bashkim Abdullahi i falënderoi që turniri realizohet për nder të emrit të tij. Lajmit i vazhdojmë me aktualitetet nga vendi. Zëvendës kryeministri për çështjen europiane Bujar Osmani nuk mohon mundësinë e skenarëve të errëta për rënimin e procesit për mbylljen e kontestit Maqedoni-Greqi. Osmani në argument në TVM2 thosë se tendencat janë të brendshme, rajonale, por edhe kanë qendrat e fuqishme geopolitike botërore. Ai konsideron se më shumë vëmendje duhet shikuar të gjithë proceset deri në ditën e fundit. Sidoqoftë, kjo nuk duhet të na vënë në gjumë me këto ditë të fundit të përmbylljes së procesit, duhet të na bëjnë shumë të kujdesshëm syçelët që të shohim të gjithë rreziqet e mundshme, qofshin nga ato të paqëllimshme apo të qëllimshme. Në moment ndjej unë, por edhe ne, se mund të ketë një dorë të fshehur në këtë proces që teton ta rënojë në ditët e fundit të tij dhe do të ketë tentim të tillë. Mirpo, mendoj se energjia për mbylljen e kësaj teme është aq e madhe saqë është e pakthyeshme, theksoi zëvendës ministri për çështje europiane Bujar Osmani. Dje me punëtorin e parë me temën shfrytëzimi mjeteve ka instrumenti për ndihma para aderuese të Bashkimit Evropian për Zhvillim Rural i part 2014-2020, filloi fushata për informim edukim për i par fonde njohton portal.mk. Kjo thirrje ju mundëson ekonomive buqësore, spektër të gjerë, investimesh në prodhimtarinë primare, buqësore dhe blektoriale, duke përfshirë edhe intervenime infrastrukturore. I par programet janë me rëndësi të jashtëzakonshme për zhvillimin e buqësisë maqedonase për përfshirjen të masave të cilët drejt për drejt ju ndihmuan buqëve tanë. Prandaj, me buxhetin për vitin 2019 kemi zmadhuar bashkëfinansim nacional për i par për 60 milion denarësh për 151 milion denar, deklaroi drejtori i agjencisë për pagesa Nikolçe Babovski. Prej mjeteve të cilët do të ketë bashkë finansohen, 75% do të sigurohen nga i par programet, pushtëse 245% të mjeteve nga buxheti. Për krahja e përgjithshme financiare për këtë thirrje publike, është afër 12 milion euro. Afati përfundimtar për parashikimin të kërkesave është 9 shkurt 2019. Ministria e Shëndetësisë është duke përgatitur provime për drejtorët e institucioneve publike shëndetësore që është kushtë sipas ligjit për mbrojtjen shëndetësore që të mund të konkurrojnë në konkurrencë për drejtorë njohton portal.mk. Pyetje për provimit janë përgatitur gjatë aprovuar edhe nga komisionet e revizore, por në janar do të publikoj edhe konkursi për provim bashkë me pyetje, tha ministri Venko Filipçe. Si pas dispozitave ligjore, drejtorët e klinikave duhet të kalojnë provimin menaxhial
që përbohet nga pjesa teorike dhe praktike. Pjesa teorike kalohet në mënyrë elektronike në mbikëqyrjen të një komisioni të veçantë në hapësira ku i janë të bllokuar sinjalet elektronike, sepse nuk lejohet përdorimi internetit, celularëve dhe mjeteve të tjera të komunikimit. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miropafshim.